إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، falënderimet i takojnë Allahut të madhruar, atë e falënderojmë, prej ti ndihmë dhe falje kërkojmë. Atë që e udhëzon Allahu nuk ka kush që e humbë, dhe atë që Allahu e lënë humbje nuk ka kush që e udhëzon. Dëshmojmë se nuk ka të adhuruar me të drejtë përveç Allahut, dhe dëshmojmë se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është robi dhe i dërguari i tij. Të nderuar vëllezër, për kushtimi të cilin Allahu i madhruar e kërkon prej secilit njeri, e që pastaj ai cili don me u deklaru musliman, besimtar, duhet ta manifestoj ashtu si e kërkon Allahu, është një përkushtim i gjithanshëm, që do të thotë se nuk ka vija ndarëse në mes asaj që njerëzit konsiderojnë se është ibadet në kuptimin e ritualeve të caktume, si kurse janë namazi, agjerimi e të ngjashme, dhe asaj tjetrës e cila gjithsesi i referohet për ditëshmërisë njerëzore, e që ndoshta hisën më të madhe në këtë aspekt e kanë relacionet ndër njerëzore, ose ajo që në gjuhën e përditshmërisë quhet mirësjellje. Në të vërtet, është e pamundur me e vërejt në tansin e islamit, e cila përbohet prej bindjeve, prej formave të ibadetit edhe prej mirësjelljes. Është e pamundur në këtë tansi me e vërejt dallimin, kur po e te i kalojmë i badetin edhe po dalim nivelin e akhlakut edhe të mirësjeljes ose anasjeltas. Allah i madhruar e ka bo identifikimin e besimtarit me këto gjana. Janë disa gjana cilat janë të brendshme dhe në ato nuk ka qasi askosh, përveç Allahut fuqi plot gjithsesi. Ato janë qashtjet e bindjeve dhe të besimit në kuptimin e ngusht të fjales. Edhe aty asë njëni prej neve nuk mundet me edit për tjetrin a thu a beson, a zbeson, a e ka për një me, apo e ka me hile, a e ka me sinceritet, apo e ka me hipokrizi. Êshtë diçka që thjesht vetëm Allahu ka qasin në ati informacion, dhe si i këtil gjithsesi nuk është i parënseshëm, është shumë i rënseshëm, mirë për na njerëzit së mundëm me vlerësu diken sa është apo nuk është i sinqert. Tjetërën on, janë ibadetet në përmjet cilave na e shprehim për ulljen tonë dhe Allahut fuqi plot, me namaz, me sejde, me qëndrim në kom, me agjerim, me të ngjashme. Edhe ato janë gjona specifike, të kufizume, në të cilat gjithsesi nuk bën me i dhonë hise askujt përveç Allahut fuqi plot. Edhe me po me konë ndryshe, prishet puna krejt. Me konë dikosh valla po falna, po një 70% po falna për Zotin, një 30% për hatër të rrethit, masi ton po falna edhe onë. Prishet kje punë krejt. Hiç Allahu i madhruar kur gjon nuk merë prej asaj që i takon vetëm ati
nëse njeriu i jap hisa dhe dikujt tjetër krahas Allahut. Edhe kjo është një, po mënoj, një pjesë e identitetit besimtarit. Gjithsesi, nuk është e parëndësishme. Mirë po, ajo me çka mas mire identifikohet edhe prezentohet besimtari para masës është sjellja e tij. Mendoj se letërnjoftimi më i mirë i muslimanit në jetën e tij të përditshme ose në rrafshin horizontal, letërnjoftimi më i mirë edhe karta më e mirë e identitetit është mirësjellja. Për këtë mirësjellje Allahu ka fol shumë, ka fol edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, bile ani pse na të them muslimanët e kohënave të fundit këtë punë kemi filluar me e pas si diçka që është luks, në paça vakt merrna me te, po nëse nuk merrna me te subonomi, në të vërtetë Allahu i madhruar shumë prej atyne punëve që i takojnë edhe ka hise vetëm ai në to. Sigur se është namazi, sigur se është agjerimi, sigur se është zekati, haxhi, pra shtyllat e islamit. Këto gjona i ka kushtëzu Allah i madhruar me mirësjellje dhe munum prej se cilës prej tyne me e pru nga një shembol. Për namazin Allah i madhruar thotin në salate tenha anil fahsha i wal munkar. Namazi pengon prej punëve të ndyta dhe prej punëve të papranueshme. Ky përshkrim që Allahu i ka bo namazit, nën kuptan, namazi natyrshëm duhet me e lujt këtë rag. Nëse dikush e falë namazin, se këti përshkrimi i paraprin urdhëresa o e kimi shala, falë namazin, kryje namazin, ngritë namazin, që dënë thotë, nëse ti e ke falë namazin që është duhet, nëse e ke respektu namazin, nëse e ke qitë në shesh shenjtrinë e namazit në zemrën tane edhe në praktikën tane, atëraj detyrimisht ka me e lujt rolin, edhe pun të këqia, të papranueshme, të ndyta, të liga, ka me i largu pe jetës tane. Kështu është namazi. Kjo është roli i ti. Është terapi efikase për këto punë. Për agjerimin, Allahu në ka të regu se e ka bo obligim agjerimin la allekum të të kunë në mënyrë që të boheni të devotshëm, e devotshmëria detyrimisht e përfshin edhe mirësjelljen, ndërsa pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në konkretizim, në dhënien e shembullit konkret, ka thonë, a i cili se len rënën, gënjeshtrën, dalaveret e gjonat e ngjashme, atëherë mos të len as bukën edhe ujit në Ramazan, se në një farë mënyre, sikur me thonë, s'ka bo kur gjo. Te zekati, Allahu i madhruar te zekati dhe sadakati ndryshme, thot le të bëthilu sadakati kum bilmenni vel edhe, o ju që keni besu, mos i qoni posht sadakate dhe ndihmesat edhe punë të mira që i bani, po saqërisht ato financiare, mos i qani poshtë, mos i shkatrani duke o përmend atyne që u keni bo mirë se në këtë formë i shqetsani. Te haxhi Allah i na ka të regu se në haxhi do të me konë shumë i kujdeshëm edhe që ka po fletë edhe që është posilët njëriju edhe kështu me radhë. Nëse dojmë ndërru vlazën me e pa se sa e rëndësishme është kjo punë, prapë do t'i përmendi dy gjana që mendoj se janë me rëndësi. E para është qysh Allahu e këshyr ibadetin me mirësjellje edhe pa mirësjellje. Edhe e dyta qysh njerëzit e përjetojnë në mirësjelljen. Allahu i madhruar ibadetin pa mirësjellje me shembuj konkret e pa mëse nuk e konsideron si të vlefshëm. Do thonë, nuk është i parëndësishëm ibadeti, por ibadeti është trungu, ndërsa mirësjellja edhe ndryshimi që ibadeti duhet me e shkaktu në jetën e secilit, janë frytet. Edhe ta çdo njëri prej neve me e pas në borë një pemë, një trungë, e cila sjep fryte, ka mu interesu me e hjek sa ma shpejt për arsye se bohet penges. Do thonë, nuk e konsideron të vlefshme. Pak është vlera e saj. Allahu kështu pret prej neve që këto ibadete, këto punë që Allahu i ka obligu e që ja kemi borxh vetëm atij, prap pret që këto me prodhu frytet e na që është mirësjellja. Edhe kjo mendoj se është shumë e rëndësishme. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka dhënë një shembull shumë interesant. Ja kanë përshkruar një grua, i kanë thonë është një grua e cila shumë bën namaz, edhe shumë agjeron, edhe shumë jep sadaka. Do thonë është bajegi
e shtrume, e potencume në ibadet. Nuk është fjala për obligimet edhe farzet, është fjala për diçka përtej obligimeve. Do thonë shumë falet na file, shumë agjeron na file. E kështu me radhë. Ama i kanë thonë e ka një problem. Gjithmonë, kur njerëzit thonë ama, ose por, në gjuhën arabe, lakin, si kur e bojnë një përjashtim, ani pse në shprejet e njerëzve, ajo nga njerë mundet me u duk e vogël. I bon këto punë që janë shumë të mëdhaja, kjo gru, i badete, namaze, agjerime, kështu me radhë, ama e ka një problem të vogël, si kur kanë thonë kështu. Qëka është problemi i saj? Thotë problemi i saj është që e ka gjuhën e gjatë. Kojshit nuk i lënë rahat, fletë shumë, përgojon shumë, bardë fjallë shumë, bon intriga, rënë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam veç një fjalit shkurt e ka thonë, hi e finnar, ajo është në gjehnem. Ama gjitha ibadet, gjitha to krejt ato, shkojnë poshtë, rezikon njeriu me i qu poshtë përshka këtë, mos kujdesit në sjelljen e ti, pra nuk mundet me funksionu mirë me Zotin e keq me rabët e Zotin. Edhe ana sjelltas nuk funksionon gjithsesi. Edhe ja kam përmend pastaj një gru tjetër, i kanë thonë, ja Resulullah është në filon mahalo një gru, ajo ato punë të obligimeve të farzeve i kryn, po asë nuk falë na file, asë nuk ka gjëran na file, asë nuk bërë naj punë, kështë edhi qëfare, po është gru shumë e mirë, shumë e ndershme, shumë e kujdeshme, shumë e rujton, i këshyrë punë të veta, kërkon se merë për goje, në vend se me sha edhe me nem, ajo uran, thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, që kjo gru shkon në xhennet. Që kjo është modeli, se Zotën, na jemi, kur marim shembuj nga e kalumja, gjithmonë e kemi për qëllim me e qitë në shesh një model. E modeli neve na vynë për me u marë yrnek, për me u pasu. Modeli i ibadetxhijut të pasjellshëm është modeli dështum, nuk do të me ndjek. Modeli i ibadetxhijut të sjellshëm, qoftë edhe jo shumë i potencum në ibadet, është modeli që do të me ndjek për çfarë arsye? Për arsye se na ka tregu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se njeriu me mirësjellje mundët me mri atje ku ndoshta me ibadet së mundët me mri. Për që ata ka ardhë në hadithe, ka thonë nëse do ndikosh për juve me konë mas afërti prej meje në gjennet, letë silët mirë. Na fundja me ibadete, me namaze, me që ka bo pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, jo ati, po edhe në zonësave ti së mundu mi u bo konkurencë, as e Bubekrit, as Omerit, as cilit do prej sahabeve, se në konë shumë ibadet gji, po spoku me mirësjellje e cila është lehtë e realizushme. Lyp për kushtim, lyp sinceritet, gjithsesi, lyp sabër dhe përmbajtje, po ashtu, mirë po, është lehtë e realizushme, edhe mrim në xhennet në afërsi edhe në fqinësi të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ndërsa, në të kundërtën, vaj halli për atë i cili munohet me i nda hakun e Allahut prej hakut të njerëzve. Tjetërën antë, ndërë më vlasën, po e përmendi një gjo, qysh njerëzit këqyren. Nuk di në histori, në historinë islame, mu së më kara me ndigju, asë më kara me ledzu, e besoj që asë njonit prej juve. Që dikush të e pa një musliman, edhe të e vetë në qka beson të të thonë, besoj këto, shembol, të ja përshkru bindjet e vetë dhe besimin e vetë, nuk më kara me një që dikush ka lakmu edhe ka thonë, po bona adhone musliman si kur ti. Bile, do shta i duket e quditshme, po sum ka rastis me pa, edhe me ndëgju, edhe me ledzu, se dikush të i pa musliman të u falë, ka thonë, ti shakon edhe unë sigur qita. Mirë po, historia është plët e përplët shemboj. Në të kalumën ma shumë, e tash ma pak, përshka këtë defekteve që i kemi ne, në të kalumën ma shumë pra, e në tashmën ma pak, plët shemboj që të i pa musliman të qyshësilën mirë, njerëzit me lakmu me thonë të bohemi edhe na kështo. Ka plët vende që komplet vendet ndryshme, krahinat ndryshme, popujt ndryshme, me mija, ndoshta me milione e mbo muslimanë, vështë për e kam pa besnikrinë dhe e kam pa mirësjelljen e muslimanëve. Për çfarë arsye? Për arsye se neve i badeti i njëni tjetërit së nahin në punë, a falësht i asfalësht e ki për veti. Edhe unë asfalëna, ty asë nuk ty në gjep, asë nuk del prej gjepe. Por nëse unë jam i sjellë shumë edhe i kujdes shumë edhe flas mirë edhe jap këshila, edhe dal në fjalë, kur premtoj, edhe kur marrë diçka në rujtje, nuk
nuk zhgënjej, ose nuk tradhtoj, edhe kur flas nuk rej, edhe fjall nuk baj, edhe me shpif nuk shpifi, do më thonë që kjo është ajo që neve na bon, na e bon jetën më të letë dhe na e bon më të mirë, edhe kjo është ajo e cila që një, që, kjo është ajo e cila njeriu e shtin me lakmu, e me thonë që shtu po u dashka me u bo, pse se kjo është refleksioni i mirësjelljes të njerëzit. Ama, gjithmonë duke mos harruth në rrugë vllazën se vinë ndamsen mes asaj që quhet fe, edhe asaj që quhet etik, ose mirësjellje, ose bonton, ose akhlak, ose qështë duhet quhet, vinë ndarsen nuk ka. Bile, përparësia ku qëndran të na musliman, na i kemi një përparësi që se ka kush. Këtë mirësjellje, të manifestu me, jo vetëm në të përmbajtunit ton për i punëve të këqia, por të manifestu me edhe në diçka që japim, e që mundet me konë thjesht shumë simbolike. Një fjallë të mirë, ose një këshillë të mirë, ose një përshëndetje, ose një këthim përshëndetje, të ka përshëndet dikush të mja këthy që ashtu, ose me matë mirë, ose thjesht një buzëqeshje. Do thonë, sene shumë thjesht, atë që kur gjësë kushtojnë, na e kemi këtë punë din, e kemi fe. Motivin e brendshëm, edhe shtytjen e brendshme, e kemi shumë të fuqishme. Se e dim që për qëtë buzëqeshje, kena me prit shpërblim prej Allahut fuqiplot, për dallim prej dikuj tjetër i cili nuk e ka motivin në thellësinë e shpirtit, e që nga njëherë ndoshta ja lejon vetit edhe thot, po nëse si jam i disponuar, ose nëse jam smut, ose nëse është të mëdhim dhomi, s'ka gajlë edhe nëse nuk e përshëndeti kojshin, ose si buzëqeshi, ose qëfar do qoftë. Dhe thonë, këtu është dallimi, se na edhe kërës jemi të disponuar, e dinë se Allah i ka me nash përbry edhe përpiqemi me u botë mirë maksimum që është e mundur. Andaj, në rrëm vlazën, në identifikimin ton, në atë që duket në këtë dunja, e që ka me reflektu detyrimisht edhe në botën tjetër, na duhet krahas besimit e ibadetit, krahas, që po thëmë, lenë namazin e vesë silë në mirë se keni me shku në gjenet, jo. Namazin me vazhdu, agjerimin me vazhdu, regullat, obligimet, shtyllat e islamit me i respektu, amo mirësjelljen mos me e shpërfil për arsye se shpërfilja e kësaj mundet me na i reziku edhe ato tjerat, e inshallah Zoti i madhruar na bën sjellshëm, na bën shembull, na bën sebeb që dikush me lakmu edhe me ju kthy rrugës Zotit fuqiplot duke na pa neve se si po sillemi. E them këtë që dëgjua dhe kërkoj falje prej Allahut për vetë edhe për ju, andaj ju kërkoni falje se Allah është falës dhe mëshirues. Elhamdulillah wa salatu wa salam ala rasulillah. Në rrugë vllazën, Allahu i plot fuqishëm aq i ka ndërlidh këto gjona ndërmjet vete, saqë njeriu i sjellshëm, sikur se tham, shpreson me qenë në fqinësinë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në xhennet. Njëri prej sahabeve, prej shokëve, bashkëanikëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ju ka ankuar një herë dhe i ka thonë: "Ja Resulullah, këtu kur po jam me ty, po kënaqna, sun po ngihna tu nejt me ty, shumë po ta shoh hajrin, shumë po du. Vesh kur po mbjen mend që kena me vdekë edhe unë edhe ti, thot po mërzit na shumë." I thot për jam i thënë sallallahu alaihi wasallam, pse po mërzitesh? Po thot po e di që ti në xhenet e ki një vend shumë të lartë. Ti je njeri më me pozitë tek Allahu fuqiplot. Edhe unë po ja di hallin vetit që nuk mui me mërit të pozita jote, thot e po mërzit na që edhe në xhenet me konë, po mos me konë nga teje nuk po mdoket knaqësi e plot. Që qëfar halli edhe qëfar derti edhe qëfar brengë kam pas shok të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Do thonë qysh me konë sa ma afrë ati. Ndërsa pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka tregu në shumë mënyra. Njeriu do të jetë në xhenet me atë që e don, që e ka dashur. Pastaj për neve, nëse dojmë me konë nga tina, e kemi mirësjelljen e kështu me radhë. Në të kundërtën rrezikojmë shumë ndër vllazën. Është një hadith që besoj se tonë keni ndëgjuar, po mirë është me e kujtu edhe mirë është në asnjë çast mos me e harru këtë hadith. I ka pyet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, a e dini kush është muflis? Muflis i bjen i bankrotum, i falimentum, njëri që s'ka kur gjo. Kam thonë, ja Resulullah, qaj që s'ka parë është muflis? Jo, thot muflis i vërtet, është ai person i cili o falë, ka agjeru, ka dhonë zeqatë, ka bo këte, ka bo punë të mira shumë, po në tjetërën anë, do thonë, u mënu me Zotin me u bo mirë, po me njerëzit s'ka pas kujdes.
Filonin e ka shon, një tjetrin e ka re, ati tretit i ka hyn hake, kështu me radhë, kështu me radhë. E në ditën e gjykimit detyrimisht këto hesape, këto llogaritë duhet me u pastru, edhe duhet me u rafshu, edhe ka me fillu njerëzit me lyp hak, me thonë o Zot, që ky? Që ky namazlia, që ky ibadetxhia, që ky haxhia, që ky hoxha, më ka shon, ose më ka hongër hakun, ose më ka ofendu, ose më ka shpif, ose në çfarë do forme që i ka bozë Zot. E tash Zotit do të mja u këthi hakun atyne. Qysh këthejet haku? Sa po lypti edhe po lypi që kas namazet tina? Merre, aj tjetëri që kas ditë Ramazanit, aj tjetëri që kas zeqat, dikush ja lyp haqin, dikush ate, është qëllimi se vapet mja marrë. Edhe nëse aj njeri për një mend të njetën e ti sukoni kujdeshëm, atëherë kanë mi u shpenzu se vapet, pa mujt me i shpagu krejt ata që ju ka hynë hak. Që ka ndodhë masanej? Vjen dikush me lyp hakun e vetë, s'ka që ka me marrë, i thotë Zotë, po du mi adhonë gjunahet e mija. Po du mi adhonë gjunahet e mija. Deri në një moment që thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ai njeri mos smet zgjidhje, rrugdalje për te për me shpëtu, edhe Allahu e qanë në gjehenem, Zotin arruj. Këto këshila, këto udhëzime, këto sugjerime që na vinë prej Kur'anit, edhe na vinë prej udhëzimeve të pejgamberit sallallahu alejhi wasallam, do të më marr shumë seriozisht ndërun vllazën. Mirësjellja pra, sikur namazi dhe shtyllat e Islamit, nuk është diçka nafile, nuk është diçka që e bëjmë na kur kemi vakt, jo, është diçka me të cilën na duhet më u identifikuar vazhdimsi, gjithnjë duke e marr shembull pejgamberin e Zotit Muhammedin sallallahu alejhi wasallam, i cili edhe në situata më të vështira, më të rona të jetës vet, megjithatë u tregu i sjellshëm, shembullin më të mirë kemi atëherë kur e ka përshkru ditën matëron tjetës ti, atëherë kur ata në Taif e përzun, e ofendun, e gjujtën me gur, e përgjakan, e qoj Allah me lekun e bjeshkëve dhe i tha, nëse ti mi e plejun e këme i përmbys dy bjeshkë përmi ata njerëz, përmi kundërshtar tu, pejgamberi sallallahu alejhi vesellem në atë gjendje të thyme, edhe të lëndume, edhe kish drejt deri sa Allahu ja dha këtë ofert, tha jo, Zot, nashta, nëse jo këta, bile bitë e ty në buaki kanë me të boj badet. Pra kjo është mirësjellja cilën muslimani duhet me manifestu në si cilin hap të jetës ti, në si cilin frym të jetës ti, nga se prap përfituesi i parë dhe i fundit, edhe kryesori i gjithë kësaj, është vetë ai i cili e aplikon, inshallah Zoti i madhreshëm na udhëzon gjithëve kah më e mira. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima Allahumma salli 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama sallaita 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid wa barik 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama barakta 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim innaka fil 'alamin Hamidum Majid Allahumma a'izz al-Islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin وانصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين اللهم من أرادنا والإسلام والمسلمين بسوء فرد سوءه وكيده على نحره وأشغله بنفسه واجعل تدبيره وتدميره يا رب العالمين اللهم ردنا والمسلمين جميعا للإسلام ردا جميلا اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأقم الصلاة لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله